Ministri i Arsimit Ram Likaj ka njoftuar se në 30 komunat e Kosovës po bëhen përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor dhe se pjesa dërmuese e tyre janë duke punuar maksimalisht në këtë aspekt. Ai premtoi për krahi për të gjitha institucionet arsimore, duke theksuar se para pak ditëve ka vizituar disa shkolla edhe në pjesën veriore, megjithatë pohoi se kjo pjesë ka filluar mësimin online në bazë të plan programit të qeverisë së Serbisë. Ministria e Arsimit dhe Shkencës së Qeveria e Kosovës është qeveria e gjithë qytetarëve të saj. Ne kemi marrë informacione se ata kanë mësuar mësimin, kanë filluar mësimin online. Kjo është politikë që 20 vjeçore e cila nuk zgjidhet, ne nuk e kemi shkopin magjik, ne me të bëu më të mirën edhe për ta. Kryetari i Zbashkut Rahman Jashari tha se për zgjedhja e shkollave sot është bërë në mënyrë të rastësishme, e ndër të tjera u shpreh kënaqur me përgatitjet që janë bërë në këtë shkollë. Gjatë këtyre dy javëve edhe shkolla tjera, edhe institucionet tjera arsimore në Kosovë, besoj do të jenë përgatitura dhe me 14 shtator do të filloj me sukses viti i ri shkollor. I pyetur në lidhje me deklaratat e tise edhe pas dy javësh mund të shtyhet mësimi, Jashari deklaroi se ky do të ishte skenari në rast se nuk do të bëheshin përgatitjet e nevojshme, por që këto përgatitje janë duke ndodhur në të gjithë vendin. Po ajo deklarat më se ka qenë lidhur me pyetje që i kanë bërë media, çka nëse nuk bëhen përgatitje, përgjigja ka qenë natyrale, nëse s'bëhen përgatitje, ne do të kishim dalë me një apel, mirë po po shohim edhe në Prishtinë dhe në gjithë Republikën e Kosovës nga informacionet që kemë, është marrë me përkushtim përgatitja për vitin e ri shkollor, jo vetëm në Prishtinë, po edhe në komunat tjera, kemi informacione dhe po them nëse vazhdon, unë besoj që të vazhdoj kjo aktivitet, atëherë institucionet arsimore të Republikës Kosovës do të jenë të gatshme. Sipas drejtoreshës së Departamentit për Kulturë dhe Arsim në Prishtinë, Shpresa Shala, Komuna e Prishtinës ka bërë të gjitha përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor më 14 shtator. Sipas saj, 46 institucione edukativo-arsimore janë rinovuar gjatë muajve të verës. Është nënshkruar kontrata dhe është në proces bartja gjitha materialeve të cilat janë të përfshira në udhëzuesin të cilin e ka bërë Ministria e Arsimit. Gjithashtu, kemi marrë të dhënat të sakta edhe nga shkollat për numrin e nxënësve të cilët kanë probleme shëndetësore, numrin e mësimdhënësve të cilët kanë probleme shëndetësore. Janë pajisë shkollat me dezinfektus, do të thonë janë shumica e shkollave dhe janë duke u bartur në pajisje tjera. Gjithashtu kemi bërë renovime gjatë periudhës së verës në 46 institucione edukative arsimore për të përmirësuar kushtet higjienike dhe sanitare në gjitha shkollat e komunës së Prishtinës. Shala ka theksuar se numri fëmijëve që janë në qerdhe është 50% më i vogël se sa janë të regjistruar gjatë kësaj kohe, derisa ata edhe janë liruar nga pagesa.